Jasme me djavës. Tash shumë informacioni e kërkuar. Tash Superligës 10 ekipe, dhe bolla. Po tash. Kishë pas me 18 çorën më ne që Superliga e Kosovës, pasi veç pithojmë Superligë, le të jetë Superligë, le të ketë një konkurrencë mirë, le të ketë 16 ekipe. Apo dën? Sepse është mëkat me po vllaznimin e Xhakovës, po duhet të thonë Po s'po meritojnë ato me Superligë, po investojnë për me Superligë. Liria janë klube të mëdha. Ama janë klube me traditë, kështu që mëkat është që s'janë. Meritojnë shkollat e tyre të futbollit, më dhon mundësinë aty në fëmijëve me lu. Se nëse ata fëmijë nuk i shohim na të lu futboll, ata nuk, nëse nuk ishe kamera, ata kanë mundësinë me u lëndu, luhet futboll më i ashpër në ligën e parë. Luhet futboll më i ashpër, lëndohen lojtarët. Të rit nuk kanë më shumë shansa sepse mundësia për me përballu mos me rapi ligë. Pse Holanda ka zhvillim të madh futbollit? Bim pak. Holanda është vend me 8 milion banor, 9 milion banor i ka Holanda. Holanda ka ligën me 18 ekipe. Po. Si Gjermania. Këtë që ke njëvime prof, në segment me ty që nga kresha të kjo zgjerimi Superligës, se ti vazhdimisht e ke përmend si ide. Nisoj, mendoj edhe unë. Dhe të pajtu ato që me zvoglu numrin e të hujve. Nëse rritëm ligën, me zvoglu Po automatikisht zvoglohet numri. Duhet me zvoglu gjithçysh. Na e kem shumë të madh numrin e të hujve që mujna pas të ekipe. Po çeri italianët e kanë bërë për shembull çfarë? Tash në Itali i ki 6 të huj më në shmimot në Serie A, po Serie B dhe në Serie C, veç 3. Veç 3. Kosovë duket është 8, Të na duhet me bo 6. 8 është tek ne. Po nuk mendon që rrisin cilësin? Ja, unë mendoj shumë. Të na ka problem që 8 kanë drejt me në protokoll zyrtar. Po ndryshe në për klube ka 12, 13. Kanë vend të angazhohen. Rinë tribuna i marrin pagën e madhe, domethënë kjo është rregull që duhet. Po pasku ata i ndryshojnë, i ndrojnë. Me u trajtu. Kemi thënë edhe në një emision që